shkruan me Ropaza. Nëse ka diçka që e ka bërë banale gjithë aksionin politik të Berishës për t'i rrëmbyer Vulën dhe Partinë Lulzim Bashës, është Argita Berisha. Shfaqja e SB-s së tij si pretendente për fronin me aprovimin dhe nxitjen e vet Berishës ka zhveshur aksionin politik për përçarjen e PD-s nga shtatori viti 2021, nga çdo demagogji dhe gënjeshtër e Berishës. Të gjithë ata që donin të besonin se Bashën ja kishte çuar Edi Rama dhe SB-ta hidhte në erë, ata që besonin se Basha i kishte shitur zgjedhjet çdo herë tek Rama, ata që besonin se Rama dhe Basha bëri marrëveshje për bashkëqeverisje në 2017-ën pa leje të Berishës, ata që besonin se Basha i hoqi nga kuvendi dhe zgjedhjet e mëtej, ata që besonin se Basha ishte kolone 5 dhe duhej një PD e re, tani e kanë në dorë gjithë produktin skarco të kësaj maratone gënjeshtrash. Është Argita Berisha, gjithçka është bërë për të. Dhe pasi kjo u bë qartë tani, natyrisht ka mira demokratë që më së paku janë të rrequr nga betejë për Berishën e fëmijët e tij dhe shikojnë punët e tyre, pa u ikur inati me Lulzim Bashën, që i la tashmë në dorë të fëmijëve të Berishës. Duke se këtë e kanë tjerë edhe vetë Sali Berisha dhe po përpiqet ta korrigjojë këtë trashëgiminë fisnore të PD-s tek Argita, sot ka dhënë intervistë për një media online të diasporës në Angli, thotë se Argita do konkurrojë, nuk do të ndjek linjën familjare për të marrë trashëgimin e PD-s. Dhe ky është një cinizëm i pamëshirshëm ndaj PD-s, e cila nuk do të ishte kjo që është katandisur, sikur demokracia e brendshme të funksiononte, votime ka pasur gjithmonë, por zgjedhje të lira kurrë, garë, asnjëherë. Kështu që Berisha ka më mirë të thotë nëse e do Argitën kryetare të PD-s apo jo, se për votime pastaj ka shumë rëndësi, e zgjedh flamuri rezultatin. Por fakti që ai është vënë në siklet dhe po përpiqet ta justifikojë ambicien e vajzës së tij, dhe u dhën garanci demokratëve me demokracinë e brendshme, tregon se ai e ka marrë atë vendim dhe po përpiqet të qetësojë demokratët me ilaçin më të skaduar që ka përdorur në PD në vite, demokracinë e brendshme. A thua se ka ndonjë alternativë tjetër përveç se ta zgjedh kryetare me një proces votimi formal? E quan fitore të madhe që ai nuk po emëron pa votime fare. Diani përnder këtë dhe shijojeni gjithë këtë katrahur trevjeçare për të vëncuar një nongrata të vjetër që po i vjen fundi biologjik me një nongrata më të re në mosh që do t'ja shtynë në përjetësi agonin PD-s.